Përndryshe kjo sasi është për një person, domethënë na e kena bo një sasi, ndoshta një gotë. Preferohet 250 ml. Për një person. Me ngjas, po. Me pi komplet. Një gotë, po. Isha të thonë nëse keni blender tjetër që e blun hala ma shumë, çfarë do lloj blenderi? Sipas dëshirës, për e ata shton të hala cilët, ma shumë po, ujë. Që janë kështu pak vezvese në shije, mundeni me e blu pak ma trash, me e kullu, me e marrë vetëm langun e Po. krejt përmbajtjes, për ata të cilët i pengon thopzat e selinos, Po, ata ose që kanë aciditet. Realisht, për shembull, për fillim, edhe najherë edhe në plan kur e shtoj, për fillim e kam problem me pi kështu, fillojnë me pi vetëm shumë langun, mirë. po tani me kalimin e kohës mësohen edhe nuk është që pengon. Kështu që vlen me theksu që bën edhe për gratë shtatzona, edhe ndikon shumë ju sasi shumë të madhe, për shembull unë nuk muj me pi shumë, që shumë pi ma herët, për shkak se normal ka fundi shtatzanisë dhe presioni Po. kryesisht.